është hera dy që shpallur lojtari me i mirë i javës. Njëherë në të 16-ën dhe tani 3 javë më pas. Jordi Chimanga shënoi double-double në fitoren e Trepçës në qaset e fundit të ndeshjes ndaj Proton Cable Prizrenit. Ai shënoi 18 pikë, 14 kërcime, 2 topa të vjedhur dhe 1 blokadë. Në topes lojtarë më të mirë të javës hyn edhe Derek Wilson i Sigal Prishtinës, i cili ka shënuar 18 pikë, 12 kërcime dhe 2 asistime në fitoren dramatike kundër Bashkimit. Tek ekipi nga Prizreni, Will Daniels jo vetëm që ishte më i miri i kësaj përballjeje, por edhe ndër më të mirë të javës, ku shënoi 24 pikë, 10 kërcime dhe 2 asistime. Larry Thomas nga ekipi PES hyn në këtë listë ku në ndeshjen ndaj Stogut ai regjistroi 19 pikë, 7 kërcime dhe 6 asistime. Lojtari 5 dhe i fundit i kësaj liste është Jalen Nesbitt, ku me ekipin e Golden Eagle Yllit mposhtën vllaznimin dhe shënoi 17 pikë, 5 kërcime dhe 2 asistime. Lideri i tabelës së Prince Cafe Superligës është Trepça me 36 pikë, në vendin e dytë Peja me 33 pikë dhe në vendin e tretë Sigal Prishtina me vetëm 1 pikë më pak.